Mi që Top News, mirë dita, unë jam Gjoj Malsia dhe kjo është programi Breaking. Do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore, për shkak se kemi një kthim në normalitet, për aq normal se mund t'jetë Parlamenti i Shqipërisë. Do ndjekim sot punimet e kuvendit dhe më pas do t'kemi mundësi edhe t'analizojmë. Por fillimisht vendosim e pamjet live nga Parlamenti. Konvikteve me vlerë afër 400 milion lek vetëm për vitin 2024, projekt i cili do të zbatohet nga fondi shqiptar i zhvillimit. Gjithashtu, një premtim i radhës i mbajtur mbi një industri fiduse, për cilën foli shumë gjatë dhe korrekt ministra Ibrahimaj, dua vetëm të ndaloj duke përgëzuar qeverinë që më në fund instrumentin e garancisë shtetërore po e vënë në jetë, duke lehtësuar një sektor i cili nga mbajtja në oksigjen, tash më jepet një mundësi transformuese që nëpërmjet rinovimit apo investimit në linjat teknologjike, ketë një shans për të qenë konkurues dhe për të ruajtur jo vetëm vendet e punës në vend, por edhe për të konkuruar në Bashkimin Evropian. Duke ju falendëruar, ftoj kolegët që të votojmë këtë akt normal. Faleminderit. Faleminderit zonja Bilali, fjalën e ka zoti Sula. Do përgatitet zonja Konomi. Po dhe populli thjesht do madhe ha më buri dhe aty që hani biftek të bajë. Ka filluar koha ndërkohë. Ne kanë dëshuar të punën. Apo jo. Si ka emrin ai që industreti? Ne do madhe ha. Zoti Sula ka filluar koha, ju lutem. Faleminderit zonja drejtuese Santos. Sigurisht nga majoranca u fol shumë gjatë dhe të cilët prekin zërat e buxhetit. Po, sidomos ministrja tha shumë sakt që i arritur të gjithë tregusit e buxhetit për gjatë vitit 2023 dhe pritshmërit për gjatë vitit 2024 në të gjithë tregusit e buxhetit. Po, zonje ministre, i arritur dhe pa diskutim i arritur. Po pse se thua dhe ti, zonje ministre, dhe kushdoj e tjetër që është rritur dhe vjedhja, është rritur dhe korupcioni, keni dhe ma shumë në burg, gjysmën e qeverisë, keni gjysmën e majorancës në burg, po nuk i kujtoni ju. Të thua sikur se ekzistojnë. Dhe së fundi, të thalli ministra tjetër, po tha, ju tha kur vitit ju bëshe, që kishe turizm, tha, nuk kishe turizm, se s'boj. Po ma se s'kishe turizm, se një s'kishe për rrugët. Kurse rrugët që me që mbaroi vizë berberi, pinë turistët. Kjo pra është realiteti, kjo është e vërteta. Po ju mundoni me shifra, ti tregoni qytetarëve gjëra të fryni dhe të merri mendjen, në një kohë që harroni, çfarë ndodh për ditë këtu edhe çfarë priti të ndodh. Nuk është një gjë për të habitur, po shikoni gjatë marsit, ndoshta jo, për prillit dhe majit, se shpeti do keni dy figurat lartë të juja, pra para adresis. Të bëhe modës që këtu gjdo muaj ka nga një person me nivel të lartë politik që tjetë për para adresis në SPAK. Tani, po, për gjithë qytetarë shqiptarë, me i treguar edhe kjo simbolik, të dy kohrat e domates. A e dini ju, zonja ministre, që 90% e domateve dhe produkteve tjera bujësore vin nga importi që i ham ne, opozita dhe ne fugaret, se ndoshta ju nuk bi për qef mund të harni e kohrat e domate. Dhe po ju them që kjo është turshme, vin nga Kreta dhe nga Turqia. Si ka logjik që të ndodhi që të vi nga Kreta, nga Turqia, domatja më lirë të shite tu në trek, në një kohë që këtu del më shtet prodhimi? Po pra, ka transporti, ka gjithçka dhe taksa, apo gjithçka tjetër, dhe përsëri shite del më lirë dhe shite në trek, në një kohë që prodhimi në Shqipëri del më i lartë. Del për një arsye shumë thjesht, për shkak të atyre
skemave të mbështetjes, që të cilat ju duhet të jepni dhe që nuk ndodhe realisht dhe bëni sikur i mbështesni bujqësinë dhe bletorinë. Sigurisht, sot ju diskutuat për ndryshimet me një akt normativ të buxhetit të shtetit pa mbushur 2 muaj dhe po ndryshohet. Për ato 400 milion euro, dollar që do jepet për portin e ri të Durrësit, në një kohë që s'di ku të shkojë 1.5 deri 1.8 miliard. Por unë do përqendrohem tek sektori i cili është jashtëzakonisht i prekshëm. Që ju qytetarët e Tiranës, ja që jeni këtu, nuk menoni për ato fshatarët në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, që duhet të dini një bujk, apo një fshatar, apo një fermer sot, apo një familje fermere, që shpondot çdo ditë, zhduken fshatra nga numri popullsisë, ikin 33, ikin dhe fermeret, dhe ngelin toka djerë. Pse? Sepse skemat e subvencionimit që cilët keni ju, janë skemat e cilët të nuk vlejnë. A e dini ju, zonje ministrë dhe gjithë majoranca, që bujësia në Shqipëri siguron punën dhe jetën e 40% e popullit shqiptarëve. Prodhon 20% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë që qeveria e kthen pas në formë fondesh vetëm 0.2% të prodhimit të brendshëm bruto. Kjo qeveri dhe kjo majorancë, a e dini ju zonje ministre për vitin 2024 e keni ulur 9% buxhetin për bujqësinë për fshatin? Çfarë ndodhi? Pse ndodhi kjo gjë? A e dini ju zonje ministre që për vitin 2023 u dhanë skemat e subvencionit 51 milion euro dhe keni ulur me 45% për vitin 2024 dhe i do jepni 31 milion euro? Në një kohë që Kosova, që ka si përfaqe të punushme tokë bujqësore, më pak se Shqipëria, e ka 120 milion euro skemën e subvencionimit të mbështetjes për bujqësinë. Dërse pa folën pasaj për Maqedoninë që ka përsërit tokë bujqësore më pak se sa Shqipëria, e ka 150 milion euro mbështetjen skemat për bujqësinë për fermeret, në një kohë që nuk flitet më për Serbinë, të cilët ka rezultate shumë të larta, për mbështetje shumë të larta. Mos harroni ju, zonje ministre, dhe gjithë ju majoranca, që jam i bindur që skemat e juja që për subvencionimet janë skemat të cilët do janë në dështim e sipër. Pse, zonje ministre? Sepse çfarë ndodh? Ju i thoni të gjithë drektorëve, i thoni të gjithë buqeve, i thoni të gjithë fermerëve, që sot ju do të keni 10 lopë që ju të merrni subvencionim. Do të keni 100 dele që të merrni subvencionim. Do të keni 100 krerdhi që të merrni subvencionim. Dhe keni vër dyshemen këtu dhe tavanin keni vër me 300 kokë të imta dhi dhe dele që do të marrin subvencionim. Se po pati 301 nuk të jepi më shumë. Dhe si do ta stimuloni për të rritur, që thoni edhe kooperativa? Jo, shikoj ti, ke ndryshime tani të fundit, si di. Dhe a e dini ju zonjë ministre dhe gjithë ju majoranca që sot prodhimi i qumshit në gjithë Republikën e Shqipërisë prodhohet dhe jepet më shumë dhe që konsumohet për shkak të jo të fermat të cilët ka 10 lop apo më shumë lop, por ato që kanë 2, 3 deri në 5 lop, që do të thotë ato nuk përfitojnë absolutisht asë një lek nga këto subvencionime, që do të thotë pra që ekonomin për rastin e qumshit japi më shumë këto se sa ato që kanë 10 lop, sepse po patën 9 lop nuk merë. A e dini ju zonjë ministra që du të kesh 50 koshere blet që të marrësh fonde për bëgjit, e ke gabim, 29 po të kesh nuk i merë. A e dini që ju kini bërë ndryshimet një ligj që thoni që do të ngrihen kooperativat, pra që do të thot, do të keni më shumë se 10 lop që të ketë të krijojë një mini fermë. Që do të thot me llogari, që do të thot, nëse atëherë kemi 4 fermer që bashkohen me nga 10 lop, ose po themi disa fermer, bëtë një numër i caktuar i lopëve, ju kini futur skemën e të vëshës në bujësi edhe në blektori, e cili është një dëmja zakonisht i matë. A i dini ju, zonje ministre, që e gjithë vendet e rajonit dhe Europa e ka maksimumin të vëshën për produktet bujësore, për fermeret e ka 3 dhe maksimumi është 6%, kurse ju e keni bërë me 20%, që do të thot qendrat e grumullimit, e cilat marin vezën dhe gjithë dojë produkti bujësor apo blektoral, ato një qysh në fillim i meni 20% të të vëshës, sepse do të thot që fshatari dhe kjo rrit automatikisht çmimin për dorusit në fund
të që janë qytetarë shqiptarë me 20%. Pse du të bëjmë skema të tila në një kohë që të gjithë përvoja europiane, dihet që bujësia është një shpipa që ati, që ato pa diskutim ka problematika për motin, për klimen, apo breshe kërë ndodhë, për mbytjet, apo shumë gjërat e tjera. Në një kohë që gjithë bashkimi europian i simulon dhe vendet dhe që janë nëntarë bashkimit europian, shumë fuqishëm bujësin me gjithë format dhe skemat. A e dini ju, zonje ministre, që është viti i dytë që i programi i partë treshi as shkadër men që do të zbatohet dhe që u blokuan të i partë dyshi për shkak të korupcionit gjithë ato miliona euro të cilët personet të cilët duhet të shkonin parat të blektorët, të buqit, të përmjet serave, dhe tjera, i devijuan në ndërtime. Ku? Në dërmi, në palas, në himar dhe në qytetit Tiranës dhe këtë rastit saktura janë personet shumë afër jush dhe personet të cilët ish ministja e bujësis që ishte ministre bujësis i ka dhenë ish punëdhënësit të tyre. E kuptoni fra të jenë problemet e mëdhaja të cilët ka sot shoqëria shqiptare, që ka shteti shqiptar, korrupsioni dhe vjedhje galopante është ajo të cilët shkatron gjithçka. Ju jeni të mburreni, po e dini ju zonje ministre që përgjatë vitit 2023 janë me letra 9000 qytetarë shqiptar azil kërkues të vendet e BE-s. A e dini ju zonje ministre që për 11 vite janë mbi 1 milion shqiptar të larguar nga Shqipëria 33 dhe zbazën për ditë. Çfarë flisni ju për luks tu? Po, ka luks. Po ka për shtresën e lartë, se shtresë mesme më nuk ka. E dini ju zonje ministre që i taksuat 23% të atim fitimin për profesionet e lira, që janë 35.000 nga profesionet e lira persona, të cilët ato jepi shtysën për t'i larguar drejt vendet e tjera, që Gjermania dhe vendet e tjera kërkojnë për dit profesionet e lira, personet e cilët kanë këto profesionet dhe ikin në drejtim andej. A e dini ju zonje ministre që po ndodhë që çdo ditë do ditë ndodhë që kemi një problem jashtë zakonisht madhë, sepse në përmende problemin e remitencave, që është rritur me 10%. Po, zonje ministre, a e dini që në sektorin ndërtimit qarkullojnë në sektorin ndërtimit në mos gaboj 3.7 miliard euro në sektorin ndërtimit. Pyetja për ju, zonje ministre, sa qarkullojnë në sistemin bankar? 827 milion euro. Pra, 2.85 miliard euro qarkullojnë të zezë që janë para të cilët rrjedhin nga trafiku i të kokainës dhe nga korrupsioni dhe që investohet dhe që ndodh të fëmi, të ri, e treja, 20 vjeçar, ngrejnë një firmë ndërtimi me 100 lekë të vjetra dhe ndërton kulla. Kush është, si ndodh kjo në sytë juaj, edhe të ndërtimet pa leje në mes të Tiranës dhe ju penalizoni një fshatar të varfër për një avlli, për një qati, atje dhe fusin burg. A e dini ju, zonje ministre, që në vitit 2017 ka qenë 1 metrë katror, mesatarja 1.000 euro metrë katror për të sipërfaqen ndërtimit për ndërtim. Nëse sot është 4.000 euro në 2024 dhe ka rritur metrë katror i ndërtimit. A e dini ju, zonje ministre, që ndërtohet në Tiran 300 metrë katror sipërfaqen ndërtimi për banor. 300 euro metrë katror për banor në Tiran është 7 deri 8 herë më shumë se mesatarja në gjithë bashkimin europian. Tu thua ti, lulzimi madhë, që do të thotë për një të varfër, për një tre, të cilët nuk ka parat korupcionit dhe trafikut, i duhet 65 vjetë për të blerë një banes, një qifti tri, për na ikin trit, për na ikin të rejat, dhe rini ju, që jeni të pasur, edhe ne që nuk dhe jemi ma shtresë se mesme, dhe jemi shtresë e varfër, dhe këtë dy shtresa, të pasurit dhe sklevri që dhe jeni gjithë pjesa tjeder. Ju falenderit. Falenderit, Zotë Sula. Ka kërkuar fjallën për replikë zonja ministre, Delina Ibrahimaj. Fjalla për zonjën Ibrahimaj. Shumë shkurt. Replikë ju lutë. Pa analizuar të gjithë të pavërtetat që sapo përmëndët. Unë, Zoti Suli, jam ekonomiste dhe marë për sipër të bëj analizën bi numrat, bi shifrat, bi faktet. Nuk jam as juriste dhe as prokurore. Ju kam thënë dhe tjetër që mirë do ishte që se cilit ishte teknik dhe mos dizinformonte publikun. Unë nuk e di në çfarë vendi dhe në çfarë Tiranën çmimi mesatar i ndërtimit është 4.000 euro metër katror. Do t'ju lutesha që në përfundim të seancës të më tregoni ku i gjeni këto shifra, sepse do na ndihmonte edhe ne të kryenim analiza pak më të sakta nëse këto shifra do ishin të vërteta. Por e vërteta është që nuk janë ashtu. E vërteta është që ju
dilni, flisni me siguri, akuzoni për një mal me të pavërteta. Ju lutem parlamenti është për të informuar dhe jo për të dizinformuar. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre, nuk ka replik mbi replikën zoti Sula, fjalën e ka zonja ekonomi. Përgatitet zoti Leska. Ju lutem, ju ja përmendët emrin duke i dhënë të drejtën e replikës. Ajo shfrytëzoi replikën dhe rregulloria thot nuk ka replik mbi replikën, kështu që të lutem, edhe ju e dini shumë mirë rregulloren që është e qartë në këtë pikë, kështu që debati që patët mbyllet këtu. Unë ja kam dhënë fjalën një kolege tjetër, të lutem. Të lutem se do flasin të gjithë kolegët, nuk do përqendrohet diskutimi në një dy vet. Zonja ekonom. Të lutem zoti Sula, mos abuzoni me këtë gjë. Është e qartë rregulloria dhe ju e keni shumë të qartë dhe ju lutem se nuk jemi sot në parlament, as ju as unë. Ja kam dhënë fjalën zonjës ekonomi dhe ju lutem që të mos sononi kolege në fjalën e saj.